Mes natën e së premtës, po u bërë as djavë prej formimit të qeverisë teknike në Maqedoninë e Veriut, dy ministra shqiptar u shkarkuan nga kryeministri Talat Xhaferi. Ky vendim erdhi pasi Azir Aliu dhe Fatmir Mexhiti, që i takonin partisë Aleanca për Shqiptarët. Të dy e kishin mbështetur vendimin e kryetarit të kësaj partie se në zgjedhjet e majit do t'i bashkoheshin bllokut opozitar shqiptar. Vet kryeministri Xhaferi të enjtë në Debat Plus e arsyetoi shkarkimin me vlerësimin se nuk mund të qëndrohet në të njëjtën kohë, edhe në karrigën e pushtetit e edhe në atë të opozitës. Megjithatë, pas shkarkimit të Aliut dhe Mexhitit, ky i fundi deklaroi se shkarkimi i tij është iniciuar për interesa politike. Por deklarata të tilla, analisti nga Maqedonia e Veriut, Sefer Selimi, thotë se janë luftë politike. Dy ministrat e shkarkuar publikisht mbështetën në zotin Taravari dhe u vendosën në krak të tij, duke u rreshtuar në atë që njihet mbështetja ndaj ose vendimi publik të cilin e bëri zoti Taravari për t'ju bashkëngjitur opozitës. Kështu që unë atë e shoh në kontekst të këtyre zhvillimeve dhe nuk ishte diçka që duhet nas, që na zuri në befasi apo na surprizoi. Megjithatë, me që qeveri teknike përbëhen edhe nga opozita, ky shkarkim lehtësisht mund të mos ndodhte, sipas analistit tjetër Mersel Bilalli. Qeveria teknike përbëhet edhe nga opozita, me automatizëm, pra nga vetë fakti që marrin pjesë dhe vëmërojnë. Pra, e cila kundërshton, madje edhe nuk e votoi qeveri, por është pjesë e qeverisë teknike, pra është absurde të llogaritni me logjikën e qeverisë politike vetëm për një subjekt, kurse për subjektin tjetër vlen logjika e qeverisë teknike. E gjithë kjo pra është absurde, por megjithatë politikisht është e mundshme. Pas shkarkimeve, të hënën më 12 shkurt, pritet të emërohen Ilir Demiri si ministri i Shëndetësisë dhe Naim Bajrami si ministri i Administratës dhe Shoqërisë Informatike. Krim në korrupsion.